Rënja e ndjeshme e temperaturave e ka kthyer në një domosdoshmëri ngrohjen e banesa. Mënyrat e përzgjedhura nga qytetarët ndryshojnë në varësi të mundësive të tyre financiare. Për ata që jetojnë në zonat rurale, drut mbeten alternativa kryesore ngrojes, por edhe në qytet nuk mungojnë familjet që e kanë gjetur këtë si rrugë zgjidhje. Me sop druri, nuk e përdor dot e njëse se pakoj dot. Po mi marë drua dhe me sop druri ngroje. Êshtë të përbaluash me kjellu ngroje? Po, për mua dy pjekë jemi në eshte përbaluash me, që të themi dhe. Po të përdornit energjin, nuk dhe ta përbalonit? Po se përbaloj dot. Se, janë çmimet e lartë? Ja, çmimet e lartë, pasaj tension ne kemi dullë. Ngroja duke përdor energjinë elektrike rezulton më e preferuara, por e papërballueshme për qytetarët, të cilët vlerësojnë se çmimi është tepër i lartë. Më impret, problemi është për moshën e tretë, si pasojë të ardhurave të ulta mujore. Për Adrianet, tregojnë se në këto kushte ata mbulohen me batanie për të mbrojtur nga i ftohti. Nuk del me batanie. Me batanie. Po pse jo me? Se pagojnë dot karantinë. Se pagojnë dot karantinë. Një pension urie. I vogël 90.000 lekë. Është shtrenjtë energji elektrike? Shumë këtu në Durrës. Shumë shtrenjtë. Nuk arrini ta paguani për? Jo, me zorp, me sakrificë të madh, me ndonjë. Paguam se po reguam dot kamatën. Jo se kemi, nga frika. I trëmemi detyrimeve, se mblidhen, mblidhen. Do kursejmë shpirtin ta paguajmë ato, çfarë do të cilëm dot? Do kursejmë shpirt. Jam zavate, gjërat lira. Ma si jam me batanie. Është shtrenjtë energji elektrike? Se përballojmë se jena pensionistë, çfarë do bëjmë me ata? Në stadel. Shtrejto, shumë, një për. Stacionet meteorologjike ndërkombëtare raportojnë se në ditët në vijim, i ftohti polar do të mbërthej edhe vendin tonë, ku edhe në Durrës, temperaturat pritet të shkojnë në zero. Kulmi i acarit do të arrijë ditën e martë. Ndërkaq, qytetarët janë të luhatur se si do të përballojnë të ftohtin, duke shpenzuar sa më pak. Shfrytëzimi i gazit për ngroje ka pësuar rënje për shkak të çmimit të rritur, por edhe si pasojë incidenteve të ndodhura, ka prania bombulave në ambientet e banimit. Alternativa më e lirë për ngroje gjatë stinës së dimrit ka qenë ajo me dru, por së fundmi edhe çmimi i tyre ka pësuar rritje. Mungesa e një banese dhe të ardhurave i detyrojnë qytetarët e shtresave në nevojë dhe jo vetëm ta listojnë të fundit ose ta harrojnë ngrojen gjatë ditëve të acarta. Ndaj të vetmen alternativë shohin batanien. Në fund qëndrojnë lypsit, të cilët është e kotë i pyesësh se me çfarë do të ngrohen këtë dimër. Shpresa e tyre vetme është që ti kursej pa i marr jetën.